Gjatë kësaj vizite sot në qytetin e Shkodrës, pata mesin të takoja prefektin e Qarkut, zotin Qesk Milja, drejtorin e shëndetit publik të Qarkut, doktora Silbecin, dhe natyrisht edhe kryetaren e nderuar bashkisë Shkodrës, zonjën Poltana Ademi, për të njohur më nga afër me përballimin e kësaj pandemie që ka prekur edhe qarkun e Shkodrës si të gjithë vendin tonë. Kam besim se përmes bashkëpunimit të shtabit të emergjencës të drejtuar nga prefektit, të kryetarës bashkisë dhe stafit saj, por edhe të gjithë përfaqësuesve të tjerë të pushtetit vendor edhe qendror, janë të gjitha mundësit për të menaxhuar në mënyrë më të mirë të mundshme këtë krizë, këtë pandemi, dhe pa dyshim që këtu është shumë i rëndësishëm edhe bashkëpunimi të gjithë qytetarëve në respektimin e të gjitha kufizimeve, të distancës sociale, të këshillave të autoriteteve të shëndetit të publik, në mënyrë që sa më shpejt, jo vetëm të izolojmë të gjitha rastet dhe të ndihmojmë për të shëruar të gjithë të prekurit nga COVID-19, por njëkohësisht edhe të garantojmë në këtë mënyrë mposhtjen e kësaj pandemie sa më shpejt dhe rikthimin në normalitet të plotë të jetës sonë sa më parë që të jetë e mundur. Por kjo e dyta do të varet pikrisht nga efikasiteti i të parës. Dhe në këtë drejtim unë do të falenderoj edhe kryetaren e bashkisë për angazhimin edhe për përkushtimin e saj dhe të stafit të bashkisë në bashkëpunim me shtabin e emergjencave të Qarkut, me të gjitha autoritetet e tjerë, dhe besoj edhe jam i bindur se përmes këtij bashkëpunimi ne do të arrijmë edhe në bashkinë e Shkodrës, që është një bashki mjaft e vështirë, po të kemi parasysh dhe shtrirje mjaft e gjerë gjeografike të saj nga Velipoja e deri në Theth, por edhe kudo në çdo cep të këtij qarku për të ndihmuar shëndetin e qytetarëve tanë për të mbrojtur jetën e tyre. Dua t'i ftoj gjithë qytetarët që t'jenë bashkëpunus në këtë proces, askush të mos ndihet fajtor dhe të rrezikoj duke mos bashkëpunuar për të bërë testin apo për të realizuar procesin e karantinimit në rastet e dyshuara për kontakte, pasi nuk është turp të kesh COVID-19, është turp të jesh i pakujdesëm dhe të transmetosh njerëzve të tjerë, të familjes, fëmijëve, miqve, edhe të gjithëve me radhë. Por unë besoj se jemi në rrugën e dur të përmirësimit të situatës, shpresojmë duke filluar nga sot edhe në qarkun e Shkodrës, i cili pa dyshim që është një qark mjaft i ekspozuar, edhe për arsye të tre pikave të kalimit të kufitar, cilat vazhdojnë të jenë aktive për mjaft shërbime të ndryshme, por edhe për arsye të tjera. Shpresoj edhe besoj shumë tek qytetaria shkodrane dhe tek përgjegjshmëria e tyre dhe të bashkëpunimi i tyre me autoritetet të vendore këtu. Një procesi i kufizimeve është një proces të cilin po e ndjek shumica e të gjitha vendeve pa përjashtim. Aq më tepër të mos harrojmë edhe faktin tjetër që ne jemi fqinjë të drejtë për drejtë të Italisë, me cilën kemi shkëmbimet më të mëdha njerëzore dhe ekonomike njëkohësisht. Kështu që në këtë drejtim duhet jemi të duruar dhe duhet i respektojmë këto kufizime. Së dyti,
Unë besoj se përmes gjurmimit efikas të gjitha rasteve të evidentuara dhe përmes testimeve të realizuara për shkak të kësaj gjurmëshmërie, do të arrim të izolojmë të gjitha ato rastet në mënyrë që të mos kemi një shpërndarje të mëtejshme, por përkundrazi të kemi një shërim të gjithë personave të prekur dhe të gjitha vatrave të krijuara deri tani. Besoj shumë në bashkëpunimin të gjithë. Sa më shumë të bashkëpunojmë, aq më efikas, më suksesshëm do të jemi dhe aq më shpejt do të rikthehemi jetës normale. Faleminderit.